A ka pasur lajme gjatë këtij weekendi, ta i shkon showbizi heq? Lajme gjatë Shën Valentinit, kush ka ka uru, disa qifte që kemi mendu që ka gjenë. Kishin qenë të fotografuar. Për ndryshe, t'jo kalzojnë a historinë aeroportit? A mundet një kështë lutëm televizorin me se jo. Vendoqat? Ishim në aeroport edhe ai polici të premë të ne uptume edhe polici të kontrola e pasaportave, kër ja dhash pasaportën, tha, a kthehi për të hanën? Po, po, sigur të aty në kemë stani. Kemi pa edhe u befasova realisht, sepse dyqysh polici të kanë kanë janë një qasje pak ma të ngrirë, adin? Edhe këtë të për e mirë. Që përshëndes atë policin, se nuk pjadi jave, që edhe ka, po... Krejt që kam bënu në aeroport Prishtinës, se janë kënë shumë mirë me në dhe. Po. Edhe asë e grusë atë që është... Që... Qek për... Po, të kontrola e... Para se me hi të pjesa e... Gated. Po, po për ndryshe edhe një shikus i unë. E për që në dole që në kun me njëve. Që në dole dhe në tha që në shetë. Vë, veç një def më dhe ke bre dhe në kolla të kaj, daga, daga, daga. E të tha që nuk thirë në telefon, po që me në shiku në shikan. Që që fajmë diri që jeni me njëve gjithmonë, fajmë diri që në ndjekni, fajmë diri që në shkruani, fajmë diri që në nani në rrugë dhe në thoni hej që kjo nuk është mirë, banë e një qështo, faleminderit. Tërkohë, s'di pëse e në më qëknej, po hajde, lera atë shubizi. Okej, atëherë, regjia në këlloj me fatën e parë. Regjin që të ki gati ti veç. E nuk e thash heq, këtë herë është gati. E kemi qiftin Gjencila Mirtezaj edhe Beska Laku, ku janë për folir për në ndarje, e tash e për dalet kanë lajmëruar në Tiranë, që tash më është e sigurt që Gjencila Mirtezaj ka qenë ajo e cila e ka iniciuar dokumentet e divorcit para disa javësh. Dhe gjitha është ende në proces, normalisht se kjo do pak kohë, po që një gjë është e sigurt që me të vërtit procesi divorcit veç ka filluar, që që lajmet janë të vërteta, edhe është një inicijim nga Gjencila. Okej. Se kësha besu kur për qëtë qëfë që ndohen? Po dhe? Asojen, se kanë pasë shumë ku bashkë dhe kanë qenë shumë mirë. E li më që kanë sile një fëmi nuk ka shumë muaj në jetë së bashku, shtu që ka qenë kjo ku, ka qenë pak e pa parashikrëshme. Kalujem në vëtën tjetër, e kemi Luizën. Unë kam thunë që nëse dikujtë ku në 2023, ta u ku në e Luizët, përve që ka qenë fitu si Big Brother, fitu si Kjarës, tash me po bë një baba, por që tash ka dojlë pak diqka me aprish në doshta. Po a? Ku po, është Luizi tash me nën hetime, për një rast të cilin e ka bërë duke ushtruar profesionin e noteret, në vitin 2021, kështu që Prokuroria e Fjerit më datë 26 shkor do t'jap dënimin përfundimtar të ti në orën 12:45, Këtë dëgjem pritet të vendos fatin e ti në lidhje me akuzën, falsifikimin e dokumenteve në bashkëpunim. Pra ka qenë nga një profesion krejt tjetër, cilin është duke u hetuar, edhe është rasti me 26 shkurt, me ndoj seanca, cila do të caktoj edhe fatin e Luizit në këtë gjën, i cili është i përfshirë. E qysh ka mujtë këmë i në Big Brother, kur ka qenë në hetime prej vitit një 2021? Nuk ka qenë në hetime prej vitit 2021. Rasti ka ndodhë vitin 2021 dhe procedurat ka fillu ose akuza ka fillu tanje. A, okej. Se mendova që në 2021 është në gjukatë. Jo, është vetëm një rasti bërë në atët. Kalojmë në fatën tjetër. E kemi putrën Timerën, i cili gjithë mund përflitet për lidhën e ti lidhjet e ti të dashurisë që kur nuk e kemi ndo një konfirmim. E kalujme edhe fëtën tjetër edhe nuk e di sa është që ke dyshuse, vetëm se shumë njerës kanë thonë që ka diku vetëm një personin, po pa i cikur emren. Pasi që është uri me Shën Valentini e dashur, baby. E dhe kjo përthe ka baby. Nuk përdim, base edhe pak vëmendja, që është din ka njëherë me bo gjojna përshka këtë vëmendjes, së përdi. Ndo është ta, mirë po... Ky zakonisht kote fundit i ka shpërnda tekstet e këngve. Dhe me thonë që kjo pjalla baby mundet më kanë pjesën a i tekstit. Edhe ka postu fatë
pak që jënë spekulu, mirë po gjithmon ka qenë vojzan videoklipet të tik, shto që është një master i kësoj testimit audiencës, mirë po nuk është që ka. Interesante. Që ka? Kalujem në fatën tjetër. No. E, është edhe Encat, e cila në një mënyrë ka qenë e konfirmuar ndarja e saj, mirë po për Shën Valentin, është postuar edhe kjo, mirë po nuk e di nëse është nga... I dashuri. Nuk ka ishë i dashuri, ose i dashuri i Encës, pasi që nuk kam bërë një deklarat që janë këtyër, ose janë prapë në terme të mira. Feeling loved. Duke u ndjerë e dashuruar, ose e dashur. Kalujem në fatën tjetër, e kemi Luanën, në foto një patriote e vërtet, edhe më ka bu përshtypje, foto që i ka postu, kalujem, është pikrisht kjo në Instagram, edhe është shkruar... Për një koment, dishka? Po, Gazeta Serbe, pas kanë shkruar sa shumë e urej Serbin, dhe sa shumë e duar Shqiprinë e Madhe dhe Kosovën, dhe unë për ju them shumë mirë që e denë, edhe e ka thëmë përjetësisht. Do thot ka dalë në një portal serb, ku Luanës në një komend në një foto i ka shkruar që Kosova është Serbia dhe kjo ju ka këthy me një të sharë në gjuhën anglisë. Edhe mandej ka përfundu në portalet serbe duke thënë që Luana Vjolca u rrinë Serbin, ka sharë në Instagram, edhe kjo ka thënë që shumë mirë që e din. Okej. Okay. Kalojmë në fatën tjetër. Qëtë që ndrit të gjuva pak që në qakon rjat edhe ka qenë Adelina e cila ka postuar këtë story në Instagram edhe ka thonë më mprek në shkurtën si më mprek në flamur më s'ka bëzë dhe tri edhe kjo është për deklaratit në Shefqet Krasniqit ku më i me ledzu pak një 2-3 rishta në intervjist edhe me kuptu qka ka thonë sakt qka ka thonë sakt. Ajo shprehur se muzika në përgjithësi për mua është diçka jo e pëlqyeshme, sepse fetarisht s'është e pëlqyeshme. E Tania e dalon shkoll-shkoll. Mua më intereson teksti, tani në bazë të tekstit mund t'a vlerësoj. Shkurta në përgjithësi tekstet e mira i ka, e mua më dhimbset që kjo shkurta shumë se duket me ka një grua e mirë që nuk është edhe aq fetare aq sa duhet. Ndoshta një Ramazan e ka. Por pak është, do doja shumë që shkurta si një figur shumë e njore kombi ton, me qenë edhe fetare, sepse edhe shkurta ka me vdik si on. Largë qovë që i ka dhe do vjetë mira, mirë po, që do ndodhë normalisht për qëtë një. Edhe Shefqet Krasniqi nuk është tira e parë që i bojnë buja to deklaratat e ti. Ama, dyqysh kur ta shë, kjo është i kësaj, qasaj fushë. Dhe më thonë, i përket fejse dhe gjithë qka ka me komentu është rrët fejse. Ka me i prej këtë gjithë fejnë. A i ka një Ramazan, a i ka 2 Ramazana, 3 Ramazana, 10 Ramazana. Shefqet Krasniqi këto nuk du të me diskutu. Kjo ka qenë pjesa nështë aku kanë dejzë diskutime. Por që gjithësësi, unë së dive që po flasë për, hajte për diskutu në pak se unë e fëthjesht menoj që na si popull nuk e di pse bojna që ka qbujt madhe dhe japim një rëndësi një deklaratë dhe dikuj që e jap një mendim të vetë. Nuk ja ka hek të copë shkurtës, po mendoj në atë aspektin që është këtë në regull, na e dina që kush është shkurt e fejza. Pse me marë për bazë dikush me na të regu kush është shkurt e fejza? Ndo është da, përshka këse feja është pjëtësisht e lirë me mbajtë se mos me mbajtë, e ma ndi ku komentohet nga kush da, gjithmonë janë deklarata kontraviziale. Po shumë personale, qështja e fejtë se shumë personale dhe private dhe s'ka nevoj me u prejtë. Edhe kjo ka qenë si një thire për fejtë, jo që mund tjetë gabim, mirë po që ashtu është marë. Po ndër, është marë shumë me tendencë negative, por që shpresojmë të qëtësohën përse njerës jemi krejtë, tjetë gabojnë. Nuk besej edhe shkurta që i ka marrë në ndonjë një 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 shkurta i saj. A po? Po, që, një status. E di që e kom po... Po normal që reagojnë, sepse kjo është një linë qemë, sa do i mirë, sa do i keqë, sa do negativë, sa do pozitivë, prapë se prapë pëllakohet emri papë shqetu nejë të shpia, dhe me tonë. Po dhe? Dhe, dhe, shka u buë, sepse kjo është jeta.
Për shembull, ka qenë edhe vitin e kaluar një status për një këngëtare, por nuk e di saktë. Ju ka drejtuar televizionin që vetë ka realizuar intervistën edhe ka shkruar, a nuk keni tjetër punë që po përgojoni njerëz përmes gjithë farë psikopatash që nuk kanë lidhje as me jetën as edhe me vdekjen. Për shkak se keni keq përdorur emrin, imazhin dhe televizionin, ju kërkoj publikisht që nga sot me datë 18/2024 mos gaboni me transmetu asnjëherë dhe asnjë rast dhe asnjë këngë të shkurtë Fejzës. Asnjë tingull të këngëve të saj dhe asnjë fotografi dhe imazh sepse nuk keni të drejtë dhe do të ballafaqoheni me drejtësin. Ju si televizion, kjo ignorantja që keq përdor fotografinë dhe që bën pyetje jo kompetente dhe ky shpirt shitur nuk keni të drejtë të përzieni në përcaktimin ideologjik fetar të askujt. Sa për informacionet, gjithë juve që e keni shitur shpirtin të padronat tuaj, ju them shumë qartë. Shkurtë Fejza dhe familja ime besojnë fuqishëm me bindje dhe me zemër në të madhin Zot, e sa për ideologjitë tuaja fetare dhe vlerësimet e lloj-lloj të çmenduri, asçi e vroj mendjen. Besoj vetëm në Zot dhe feja e jon është vetëm shqiptaria. Pëpik së pjesë, ky tipi po gënjen sepse ky nuk e ka ditur a jemi fetar apo jo, sepse fatmirësisht kur në jetë nuk e kemi takuar e as biseduar në telefon, andaj le të merren me ata që komunikon. Okej, një reagim. Wow. Të jetë. Edhe mandi ka fillu mi shpërnda plot fotografi dhe foto të shkurtë të Fejzës. I përulli me mburje dhe krenari figurave tona historike. Plot këngë të shkurtë Fejzës i ka shpërnda të thatë me po të njëjtin. Një bashkëshërt si zotri Hajrullah Beluli. Hajrush. Hajrush, okej, më falë si nuk e pashë. Për ndryshe, si do që të jetë, shkurtë Fejza mbetet ikona e... Legendare. Një shkurtë Fejza e kemi, së kemi ty. Po. Dhe shkurtë e kemi. Kemi tjera? Po, kalim në fatin tjetër. Qëfar për ndodhë me këta dy bre, se komedje vderi vënë të i kjo? Atëherë Bardi dhe Sara për nduket që nuk për e gjenë atë rehatin në lidhje në tyre të kryuar, nëse mundem me Mejtën. Është një bised mes Bardit edhe Sarës. Valadi nuk janë qaqë. Po jo da. Ku Bardi ka thënë që unë në ty jam dashuru, unë të dua, mirë po të jotë, edhe i ka thënë që gjithashtu kam duru shumë sene në ty, duke ta pru eksin mrena, eksin me dronë, edhe që e mbojnë një dhurate eksit në qafë. Gjitha këto i kam përbalu për ty, më ka thënë që i shumë i kuptushëm, edhe prapti nuk je e mirë me mua. Edhe ajo ka reaguar që torpë që mi përmendit gjitha këto se... Jo, ti bani gjitha dete, Bardi... Se di, unë e kuptoj Bardi në këtë rase për një me... Vetë sa kom paljajme, gjatë këtë kohës janë kështu shumë viral në për media. Edhe gjatë këtë kohës kom lecukësi që jo e mbajti kryqin e ishte dashurit, jo ka thonë që e kalon ishte dashurin që kanë qenë gati në lidhe jashtë edhe që... Ndjehem më mirë me të... Ma ndi me që i di kur është, duke i ru fitore, po që... Nuk e di se qysh për e shë... Po... Shë që Bardi, bro... Më stani të të pritë... Fokus di ka tjetër Bardi se... Definitive, është shumë e komplikuar dhe... Yes... Vetëm se nëse... Sara është shumë e bukur, shumë vajzë e mirë, por që it's complicated... Bardi nga Big Brother, në është ta ka me gjithë një kongë shumë mirë... Se kriti ka po atë shto për dashuri... Burim nga dashni janë... Hajde shojmë. Kalim në fatën tjetër, është Dua Lipa me mamën e të dashurit dhe aktorit Connor, i cili tashmë është që 2 muaj në lidhje. Që pibjen me vjerën. Po, me vjerën, edhe kjo si më kun shqiptare për të uket për i larë. Po, bre. Do që shkojnë market në ora 4 me blisën burka. Në kështu që Dua Lipa nuk e ka as pak problem me dalë në publik, me dashurin, me familjet të tyre, asë njëherë nuk e bën qysh din me bo shumë celebrities ose persona në Amerikë që janë të famshëm, që din me umë shef për një kutë të gjatë, largohen nga paparazzi, po duan si duket se ka as pak problem, është e hapur gjithnjë me të qeth, ose sa të kur të që është në lidhja. Kalim në fatin tjetër, është Beyoncé edhe Taylor Swift, ku Beyoncé para pak javësh ose para pak ditësh e ka publikuar dhe ka treguar që do t'jetë gati një, së shpejti një album nga ajo dhe i cili titullohet Act 2, edhe do t'jetë
disa këngë do të jenë country music, edhe një nga bashkëpunëtoret e Beyoncé të albumit ka thënë që do të jetë një bashkëpunim që do të trëndit botën. Edhe ne dim që Taylor Swift country music është zhanri i saj, mundemi me thonë. Edhe në gjitharritët janë që mund tjetë një bashkëpunim mes Beyoncé dhe Taylor Swift. Wow. Që janë bejtë të shqiet nësë është e vërtet. Kalim në fatën tjetër. Ajde, dhe. Khloe, Adele and Kim Kardashian. Adele ka qenë lidhje me Khloe Kardashian dhe tashme në 2016 dhe tashme po përflitët që është me Kim Kardashian që rrëth një vite. Edhe burime për Daily Mail kanë treguar që Khloe nuk e ka as pak problem, nuk ka qenë asgjë serioze mes tyre, edhe ajo vetëm dëshiron që Kim të jetë e lumtur. Te Kardashian gjithçka më duket është normale. Theks, domethënë. Nuk e di se kjo është e fundit, por që wow. Zdi, u trashëgov se, u rahatov se. E fundit është kjo pun. Ka caj për katë shërbizit, vendor dhe ndërkombëtar. Faleminderit shumë, Lera. Faleminderit.